Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Nevojitet mobilizimi më i madh i mjeteve financiare, veçanërisht nga sektori privat, për transformimin e gjelbër, si pjesë e reformave strukturore dhe për konvergjencën e ekonomive në zhvillim drejt BE-s. Të e bëri të ditur, guvernatorja e Bankës Popullore në Maqedoninë e Veriut, Anita Angelovska-Bezhovska, në diskutimin e saj në takimin vjetor të konstituencës holandeze belge të FMN-s e Bankës Botërore, të cilës i përket dhe Maqedonia e Veriut, takim që po mbahet në Kishinau të Moldavisë. Analizat e FMN-s tregojnë se deri në vitin 2030, pjesa e sektorit privat në financimin e gjelbër duhet të rritet nga 40% në 80% në 90% në ekonomitë me rritje të shpejtë dhe në zhvillim. Rajoni. Kryeministri shqiptar Edi Rama nga Shkodra lajmëroi nisjen e punimeve për akse të tjera rrugore si pjesë të korridorit blu që do të lidhin Tiranën me Shkodrën për 40 minuta e Shkodrën me jugun e Shqipërisë në më pak se 2 orë. Për pak ditë do të lidhen edhe kontratat e reja për segmentet më poshtë nga Thumana në Kashar, tani më e kemi, nga Kashari pastaj në Rogozhin, nga Rogozhina në Fier, dhe kështu koha e lidhjes së Shkodrës me Tiranën brenda kësaj dekade do të jetë rreth 40-45 minuta, ndërkohë që koha e lidhjes së Shkodrës me jugun poshtë do të jetë sa që është sot koha e lidhjes me Tiranën. Pra do të mund shkohet deri në Vlorë për 2 orë. Në një postim në rrjetet sociale, deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku ka folur në lidhje me rënjën ekonomike të sektorit të industrisë dhe bujqësisë, duke nënvizuar se kjo rënje tregon modelin e dështuar ekonomik të socialistëve dhe rënjën e të ardhurave në familjet shqiptare që punojnë dhe taksimin e shtresës së mesme. Tabaku nënvizoi se kriza e industrisë është në thelb rrezik për 175.000 familje që punojnë në fasoneri dhe që rrezikojnë të ardhurat e tyre si pasojë informalitetit, para SPS-ët e një modeli ekonomik të dështuar. Gjenerali amerikan në pension Wesley Clark është emëruar antar nderi i Odës Ekonomike Amerikane të Kosovës dhe antar nderi i Bordit të Guvernatorëve të saj. Bordi i Guvernatorëve ka miratuar propozimin e drejtorit ekzekutiv Arjan Zekës që Clark të nderohet nga kjo Odë. Ndihemi jashtëzakonisht të nderuar e të privilegjuar që një personalitet i shquar si Gjenerali Clark, i cili ka dhënë një kontribut i jashtëzakonshëm për Kosovën, e ka pranuar këtë rol në përvjetorin e 20 organizatës sonë, u tha nga Oda Ekonomike Amerikane e Kosovës. Ky vendim pritet të forcojë marrëdhëniet ekonomike midis SBA-s e Kosovës e të promovojë investimet në të dyja vendet. Deputeti i LDK-s Driton Selmanaj ka reaguar pas një deklarate të bërë në Gjakov nga ambasadori amerikan Jeff Hovenier, i cili ka thënë se qeveria Kurti ka marrë disa vendime, të cilat nuk mundsojnë që SBA të arrijë atë që dëshiron për Kosovën. Selmanaj thotë se ambasadori amerikan po e thot qartë që kryeministri Albin Kurti po punon kundër planit amerikan për Kosovën. Selmanaj e quajti Kurtin një kryeministër aksidental. Ai kritikoi dhe presidenten Osmani për heshtjen ndaj këtyre deklarimeve. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.